Tiranë, Komisioni i Posaçëm Parlamentar për reformimin e sistemit të drejtësisë rinisi shqyrtimin e ndryshimeve ligjore pas miratimit me vota të plota të ndryshimeve në kushtetut. Takimi u zhvillua me dyer të mbyllura, opozita thot ndërkohë se tani e ka radhën reforma zgjedhore. Njofton nga Tirana korrespondenti ynë Iliriana Golli. Komisioni i Posaçëm Parlamentar për Reformën në Drejtësi zhvilloi sot mbledhjen e parë pas miratimit me 140 vota të plota të paketës kushtetuese nga Parlamenti, ndryshe nga 10 mbledhje të mëparshme me debate, grindje dhe bojkote. Kjo sotmja, edhe pse e mbyllur për mediat, u përshkrua nga të pranishmit si një takim i qetë ku palët renditën vërtetjet e tyre për vettingun, Këshillin e Lartë Prokurorisë, Këshillin e Lartë Gjykatave dhe mirëkuptimi u gjet shpejt në shumicën e rasteve. Temat që mbajtën ndezur polemikat të mpreta dhe nervoze për muaj me radhë, sot gjetën mirëkuptimin për disa minuta. Konsensusi është bazuar mbi normat, parimet europiane dhe euroamerikane të mishëruara në komisionin, në opinionin e Komisionit Venecias. Pra jo konsensus me emrusin më të vogët përbashkët, por siç luftuam prej fillimit për normat dhe parimet e Komisionit Venecias, sot reforma në drejtësi, pjesa thelbësore e saj që është drafti kushtetues, mishëron pikërisht këto norma, dhe kjo është fitoria. Por ndërkohë që komisionerët po diskutonin ndryshimet ligjore me një frymë mirëkuptimi, kryetarët e dy partive të mëdha rinisën të shkëmbenin akuza dhe replika mbi punën e qeverisë. Kryetari i Partisë Demokratike të Opozitës, Lulzim Basha, deklaroi se pas reformës në drejtësi e kishte radhën reforma zgjedhore dhe se vendit sipas tij i duhet një qeveri teknike për të garantuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Zgjedhjet lira dhe të ndershme të rrezikuara si asnjëherë nga korrupsioni qeveritar dhe nga krimi, nga narkotrafiku në veçanti. Ndaj, me urgjencë nisë kjo betejë, përgatitja e reformës zgjedhore, marrja masave për të bërë nul ndërhyrjen e krimit dhe parave të pista, të krimit tërësi dhe narkotrafikut në veçanti, dhe parave të pista të korrupsionit në fushatën zgjedhore. Por reagimi i kryeministrit Edi Rama ishte i menjëhershëm, ai tha se kryetari i opozitës nuk mund të vendosë kushte një qeverie me mandat 4-vjeçar për të qeverisur Shqipërinë. Në komisionin e posaçëm parlamentar të reformës në drejtësi, bashkëpunimi po vazhdon për një seri çështje të tjera teknike, me synimin që paketa e ndryshimeve ligjore të reformës së sistemit gjyqësor të mund të mbyllet brenda muajit gusht. Një tjetër diskutim ka nisur ndërkohë edhe nëse seanca e jashtëzakonshme parlamentare duhet batur gjysmën e parë apo gjysmën e dytë të gushtit. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.